Të ndëruar besimtarë dhe besimtare, Islami i jep shumë rëndësi dijes dhe arsimimit. Ajeti i parë kuranor që ka zbritur flet për leximin, që është çelësi i dijes. Thot Zoti Gjithësisë në surën Alak: "Lexo. Lexo me emrin e Zotit tënd, i cili është krijues. Khalaqal insana min 'alaq", thotë ka krijuar njeriu nga një droshkë gjaku. Lexo se me të vërtetë Zoti jot është bujar, i cili ia mësoi njeriu alladhi 'allama bil kalam, dijen ia mësoi njeriu lapsen, lapsin ia mësoi njeriu atë që nuk e dinte. Edhe në kohën kur nuk njihej mirë lapsi dhe letra, dhe kur njerëzit që dinin shkrim dhe këndim nuk i kalonin ngjistat e dorës, Allahu betohet tek lapsi dhe gjërat që i shkruan për të treguar dhe theksuar rëndësinë dhe vlerën që ka lapsi dhe shkrimi. Nun wal kalemi wa ma yasturun. Nun dhe betohem tek lapsi dhe gjërat që i shkruan. E të njëjtën kohë Allahu Xhelali përmend si mirësi shumë të madhe faktin që i ka dhënë njeriu të aftësinë për të mësuar dhe mjetet për të arritur tek dija. Madje këto mirësi i ka barazuar me krijimin dhe ekzistencën e tij. Si shtohet në surën An-Nahl: "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a." Allahu ju ka nxjerr, ju ka krijuar nga barku i nënës, e ju nuk dini të asgjë. "Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida." Dhe ju ka dhënë dëgjimin, ju ka dhënë shikimin, ju ka dhënë zemrën dhe mendjen. "La'allakum tashkurun", në mënyrë që të bëheni falëndërues. Kurani mëson profetët që të luten që Zoti t'u ashtojë dijen, dhe me anë të profetëve u jepsim dhe besimtarve. Duaja që na mëson Kurani është: "Vëkul Rabbi zidni ilmen", dhe thuaj: "O Zoti im, mashto dijen." E po ta lexojmë me kujdes dhe ta studiojmë jetën e profetit Muhammed alayhi salatu sallam, do të konstatojmë se shumica e forteve e punëve të tij kanë të bëjnë me arsimin dhe me dijen. Madje po themi se një nga misionet e tij më të rëndësishme ka qenë që të rregullonte besimin, moralin, dijen, sjelljen e njerëzve. Ka qenë një mobilizim i përgjithshëm për të edukuar, për të arsimuar brezat. Profeti alayhi salatu sallam në periudhën e Mekës pa ndërtuar një shtëpis në formën e një shkollë të vogël që quhet Darul Erkan. E aty sahabet e parë, mësuesit e parë të Islamit do të edukoheshin. E pasi shkojnë në Medinë, ngjitur me xhamin e tij, ndërtoi disa klase të vogla ose një ambient të përbashkët që quhet Sufë, kur sipas transmetimeve tregohet se rreth 400 nxënës njëkohësisht kanë pas marrë mësim aty. Pra profeti alayhis salatu sallam ka investuar për dijen, është përpjekur për edukimin, dhe përpjekjen më të madhe ka pasur për të ndërtuar njeriu shembullor. Edhe kjo arrihet vetëm me anë të arsimit, vetëm me anë të dijes. E në fakt ku e shpjegon veten në një nga fjalët e tij, thot: "Wa inna ma buithtu mualliman", un jam dërguar si mësues. Besimtari e ka për detyrë të mësoj, të kërkoj dije dhe të investoj për të, që nga lindja e dekur të ndroj jetë. Si që në mëson profeti a.s. në këshillën e ti, ku thot: "Talebul ilmi faridatun ala kulli muslim", që kërkesa e dijes është detyrë për çdo musliman, është detyrë për çdo besimtar. Sepse rruga e dijes ja lehtëson njeriu të vështirësitë e dunjas. Rruga e dijes e bën njeriu më të vetëdijshëm dhe ndan njeriu më kollaj të mirën dhe të keqen. E bën atë të dobishëm për veten dhe për shoqërinë dhe ja lehtëson rrugën për xhennet. Siç tregohet në hadithin që përmenda më sipër, ku i dërguimi Zotit thotë: "Kush del në rrugë për të kërkuar dije, Allahu Xhelal me këtë dije, në këtë rrugë, ja lehtëson rrugën për të fituar xhennetin."
Pa ja mundson veprat, ja mundson gjykimet, i jep atë moralin, ja mundson punët e mira, të cilat e shpien në xhennet. E njeriu i paditur, jo vetëm që nuk është i dobishëm, por është i dëmshëm për veten dhe për shoqërinë. Prandaj, ne si besimtarë që jetojmë në periudhën e informacionit, në periudhën e edukimit, duhet të investojmë shumë tek dija, sepse begatitë e saj nuk janë të kufizuar vetëm për këtë botë, janë të kufizuar dhe në botën tjetër. Profeti alayhissalam për ta lavdruar njeriu në dijes në të rëgon të shemu dhe thot, kush del për të kërkuar dije, kush del për të kërkuar dije, Allahu ja leson rrugën e gjennetit, e njëjt ullë shtrin krahët e tyre në respekt të këti personi, gjallesat e detit dhe tokës lutën për të, ma dje dhe peshi që janë në det në oqean, lutën për këtë njeri. E gjithashtu, profeti alayhissalam në kam suar, se investimi i bërë për dijen nuk ngelet vetëm të dunja, por përfitimet e dijes janë të panumërta dhe në ditën e gjykimit dhe në ahiret. Thot në një nga hadithet, kur ndron jetë i birë Ademit, i ndërpritën të gjitha veprat, përveç se tre veprave. Po t'i vështrojmë me kujdes, do shikojmë se të treja këto veprat kanë të bëjnë me dijen dhe marrësimin. Thot sadakatun gjarje, sadakaja lëmosha rrjetëse. Qëfar është lëmosha rrjetëse? Ka pas djetarë thonë një qesëm, një pusuj, ndërtimin një medreseje, ndërtimin një shkolle. Dhe përdej sa njerëzit përfitojnë nga kjo ndërtesë, nga kjo institucion, atëhere personit që kanë truar jetë është larguar për botën e përjetshme, vazhdojnë të shkojnë së vapet. E dy të thot, ilmun njën të feu bihi, liber, dije që njerëzit akoma vazhdojnë dhe të përfitojnë nga i. Që Zotë i mëshirov djetartëm dhe i vëshem, Imam Buhariu, Imam Muslimi, kanë lënë librat më të sakt hadithit, e sa herë ne lexojmë ato libra, atyre u shkon se vapi me lehen e Zotit gjithësisë, dhe gëzohen atje ku janë dhe uriten gratet të gëzohen Allahu dhu Gjelal. Dhe fundit thot, fëmija i devotshëm i cili lutet për prindin. Por fëmija në qofë se nuk investohet e fëmija, në qofë se nuk edukohet ashtu si shduhet, si do të bëhet i devotshëm? Si do tjetë falenderuas dhe i prindit një fëmija që ndoshta e kemi lindur dhe kemi lënë rrugve? Pra ndaj në qofë se dëshërojmë që pasi të largomi nga kjo botë, të mos në mbyllen veprat dhe punët e mira, atëherë duhet të investojmë, e sidomos të gjërat që kanë bëjnë me dijen, sepse në përmisojnë botën, në përmisojnë edhe ahiretin. E sidomos të këbrezat e ri, sidomos të këmije që janë dhe ardhme jonë, duhet një kujdes shumë i veçantë. Investimi për arsimimin e tyre, jo vetëm që u mundson një jetë rrahshme në këtë botë, por edhe e shton riskun e personit që investon e të njëjtën kohë edhe i jep atij shpërblime për botën e përjetshme. Thot profeti alayhi salatu selam, men wulida lahu waladun falyuhsin ismuhu wa adabahu wa idha balagha falyatazawwijahu. Thot kush nga ju bëhet me fëmijë, atëherë le të vendosë një emër të bukur. E le të jap një moral të mirë. E morali mirë bëhet vetëm me anë të edukimit, vetëm duke investuar për shkollimin e fëmijëve. E pasaj kur të arrijë moshën e pubertetit, pra moshën e martesës, le ta martojë atë të mos e lojë rrugëve që të vrapojë mas harameve. E investimi që bëhet për arsimin, sidomos për arsimin e fëmijëve e të afërmve, është sebeb për shtimin e riskut dhe breqetit në familje. Tek Muslimi kalon një hadith me të vërtet shumë interesant. Janë dy vlezër, njëri që ndronte në mezhliset e profetit alayhissalam, edhe merrte mësim, ndërsa tjetri shkonte dhe punonte, dhe përballonte edhe ushqimin, edhe ato nevojat bazike të vllajt që merrte mësim tek profeti alayhissalam. Mirë po një ditë mërzitet, thotë me vetë, unë shkoj punoj,
Nërsa ky e merr gati gjithë ditën dhe shkon në kohë tek profeti alayhi salatu selam. Nërsa profeti për theksuar vlerën e njerëzve të dijes, vlerën e arsimimit i thot la'allaka turzaqu bihi, e ta di se ndoshta shpresohet dhe mendoj se furnizohesh për hatër të këtij njeriu që është përkushtuar ndaj dijes dhe ndaj arsimimit. E kjo është një vlerësim me të vërtet shumë i madh. Edukimi është një punë që ne duhet të përkushtohemi. Me të vërtet që edukimi është kompleks, është, se thua, është një proces shumë i gjatë. Mirë po, në këtë pjesë të hutbës do të përpiqem të përmend disa veçori ose shtylla kryesore se si ka qenë metoda edukuese e profetit alayhi salatu selam. Pikë pari, në metodën e profetit alayhi salatu selam nuk lejohet dhuna, bullizimi e gjërat të ngjashme në edukim. Është shumë interesant shembulli i Muawijes bin Hakem es-Sulemi, Zoti qoftë i kënaqur me të. Një ditë, teksa po falte namaz në xhaminë e profetit alayhi salatu selam, dëgjon një besimtar tjetër që tështin. Dhe ne dim se jashtë namazit nga morali besimtarët është që thotë jarhamukallah. Pra Allahut më shërof. Dhe thotë unë e thash këtë me zë. Filluan gjithë më shikojnë si të inatosur. E thash me vetën time mirë për mua. Ç'është kjo punë? Pse më shikoni kështu? E filluan që godasin duart e njëri tjetrit për të më lajmëruar se kjo punë nuk bën. Se kjo sjellën nuk veprohet në namaz. Unë zeja dhe më shumë, thot, por vendosa të heshtë. Pasi mbaroi namazin, thot, nëna dhe baba imi qofshin fal, nuk kam parë mësues dhe edukues më të mirë se profeti Muhammed alayhi salatu selam. Erdhi pranë meje, as nuk më qërtoi, as nuk më goditi, as nuk më ofendoi, vetëm tha këto fjalë. Namazi nuk është si punët e tjera. Në të nuk flitën fjalë të dunja se flasin njerëzit. Në të bëhet vetëm të spi, bëhet dhikër për mendë Zotit dhe lexohet Kurani. Kësa shohë dërgumi Zotit, unë jam i rinë në fe. E shumë rastet të tjera, ndoshta edhe ekstreme, për ambientin atje dhe për në ditën e sotshme, kemi ku profeti alayhi salatu selam i ka zgjidhur ato probleme që ne ndoshta i zmadhojmë shumë, me i vepër thjesht, me i busqeshje, me i këshill të but, me një fjalë të ëmbël. Pra në qovë se dëshirojmë që të edukojmë preza, duhet të jemi gju ëmbël me ta dhe t'i mirë kuptojmë. E dyta, profeti alayhi salatu selam, në temën e cilën do t'u amësonte të tjerëve, qovë se kishte të bënte me praktikën pikë spari, e praktikonte vetë. Bëhej vetë shembull. Për shembull, ne përpiqemi sot të edukojmë fëmijët, të themi mos pi duhan se është i keq, ama babai nuk e fik asnjë cigare. Shembulli i dhënë tek fëmia nuk pranohet, sepse ai më shumë se fjalën shikon veprimin. Ose i themi mos flit fjalë të këqija, ama kur nxehemi na nxjerr gojë lloj-lloj fjalësh. Prandaj, nëse dëshirojmë të kemi sukses, ta ndjekim shembullin e profetit. Të bëjmë shembull i mirë vet, e pastaj t'u shpjegojmë të tjerëve, pjesëtarëve të familjes edhe fëmijëve. Profeti alayhi salatu selam pikë së pari pa e mësuar mirë një çështje nuk kalonte tek një çështje tjetër. E sqaronte një çështje, nëse kishte nevojë me gjithë detajet e saj, pastaj kalonte tek një çështje dhe tek një temë tjetër. Shumë transmetohet se sahabët pikë së pari mësonin 10 ajete kuranore, si ti përvetsonin ata shumë mirë dhe edhe ti praktikonin në jetën e përditshme, pastaj kalonin dhe mësonin 10 ajete të tjera. Profeti alayhi salatu selam pikë së pari në shumicën e rasteve shtronte pyetje për tërhequr vëmendjen e njerëzve dhe pastaj jepte përgjigjen e asaj teme të cilën dëshironte që ta shpjegonte. Dhe vjen nga pikat më të rëndësishme, profeti alayhi salatu selam kur fliste me dikënd ose kur i shpjegonte dikujt diçka, merte parasysh moshën, merte parasysh intelektin, merte parasysh kapacitetin e tij mendor që ka, merte parasysh kulturën nga i vinte,
dhe të njëjtën kohë merrte parasysh edhe edukimin, arsimimin që ai ka. Dhe prandaj na këshillon edhe në shpjegimin e fesë, flituni njerëzve ashtu si ata e kuptojnë. Pra mos më ngarku me gjëra të cilat janë shumë të vështira. Dhe ne dim klasë parë jepë mësime për atë që është klasë parë, ndërsa në klasë 9 jepë mësime dhe të vështira për atë që është në klasë 9. E profeti alayhis salatu selam kur shpjegonte jepte shembuj, përdorte gjeste, përdorte mimika, e të njëjtën kohë kur ishte nevojshme demonstronte edhe me anë të vizatimit. Kur ishte nevojshme i përsëriste mesazhet dhe mësimet që dëshironte t'i jepte. Pikë së pari përmbledhte çështën, pastaj sqaroi në detajet e saj. Kishte raste kur i mësonte sahabët duke u dhënë detyra për t'i shkruar. Dhe në fund, kur dikush përgjigje ashtu si duhej, profeti alayhis salam e lavdronte. E shprehte pëlqimin, e vlerësonte atë njeri që mësonte dhe i përgjigje ashtu si duhej profeti alayhis salam. Po fillon një vit i ri shkollor. Dhe më të vërtetë Islami siç u jep vlerë dijeve fetare, u jep vlerë dhe dijeve shkencore. Për atë që din të lexoj dhe për atë që mendon edhe matematika, edhe biologjika, edhe biologjia, edhe kimia, edhe të gjithë lëndrat e tjerë shpjegojnë Zotin. Shpjegojnë mënyrën se si Allahu Xhelal ka krijuar këtë gjithësi. Islami është fe e vetme që besimi dhe shkenca nuk kanë pasur përplasje me njëri tjetrin. Përkundrazi, e plotësojnë njëri tjetrin dhe e çojnë njeriun tek hakikati, tek e vërteta. Prandaj çdo investim që bëhet për dijen shkencore, çdo investim që bëhet për dijen shoqërore, çdo investim që bëhet për dijen fetare ka shpërblim tek Zoti i Gjithësisë, si në këtë botë dhe në botën tjetër. Dhe e lutem Allahun Xhelal që të na bëjë nxënës që nga djepi e deri në momentin e fundit kur do t'japim shpirtin. E lutem Allahun Xhelal që të na bëjë shembull të mirë për shokët tanë, për familjen tonë, për fëmijët tonë, për shoqërinë tonë. Dhe lutem Allahun Xhelal që fëmijët tonë t'i edukojë, edhe t'u mësojë atyre të ndërtojnë shoqërinë ideale dhe sjellin atë shekullin e lumtur siç u ndërtua në kohën e profetit alayhis salatu wassalam. Dhe lutem Allahun Xhelal siç na ka mbledhur këtu, na mbledh në xhenetet e larta bashkë me njerëzit e ti dashur. Amin, amin, amin.